Bruna Meko, nuk e përballoj dot dhunën e dyshes Rama Meta. Pas një terrori psikologjik dhe në dëshpërim e sipur, nëna e dy djembëve dhe bashkëshortja e një burri që lëngonte në shtratë dhe lëngon ende, u vet helmua. Puna që 51 vjeçaria bonte, prej më shumë se 10 vitesh, ishte vetëm një ardhur financiare për familjen Meko. Të afërmit dhe kolegët tregojnë se ajo i kishte paralajmëruar zbatuesit e spastrimeve në administratë se nuk do ta përballonte dot nëse do ta hiqnin nga puna. Por revanshi shkarkimeve masive, skema antiligjore dhe antihumane më së shumti e dyshes Rama Meta është e verbër për të parë. Është e shurdhur për të dëgjuar lutjet e një gruaje, lutjet e një nëne që kërkonte shpëtim për mos heqen nga puna.